se ne po e përfasojm fuqishin tonë. Dimoni i Shqipërisë së Madhe. Ky është po kemi probleme me debatu, kushtrim, po kemi probleme edhe me u argumentu çysh duhet. Pra, protesta si të tilla, po është një drejtë secilit që mendon ai mund të më dalë edhe vet. Sa drejtë më bajnë këtë rast më dalë edhe vet, më thon kum dal vet, kum kundërshtu. Tashti opinioni si do me kuptu, është çështje e lirë e secilit me kuptu a ka drejt apo nuk ka drejt. Nuk çon ai far mesazhi ku me diçka politik edhe pse ka pas brenda strukturave të vetëvendosjes që i ka pëlqyer kjo që ka ndodhur sot edhe kanë qenë ndoshta morrit në tarnë si paralajmërim. Unë kam një problem në cilën po duhet me sharu për fillimit kushtim se nuk po ka zgjidhje këtu. Sjellja e kësaj qeverie, sjellja këtyre njerëzve që janë pushtet në këtë rast edhe zotit Basha, ka shi qasjes së lehtësuesve të dialogut që po thotë, se ata që kanë mbështetur rrugtimin ton, është sikur se Kosova sot të edhi në pozicion ku i ka rreth 350 mijë ushtar, ku e ka një buxhet rreth 67 miliard dollar, ku i kontrollon kufit, ku nuk është e detyruar dikush privat dhe ushqu policëve do buk atje 2 javë ditë në pikën Jarin dhe Bernjak, ku kur dikush don më ta kall pikën kufitare, i qet telet qeveria dhe nuk i qet telet ai që garanton sigurinë e këtij shteti. Që këtë rast janë Amerika dhe shtetet e tjera perëndimore që vazhdojnë të jenë garant të sigurisë, njerëz mos harroni. Kjo është çështje që këta po e anashkalojnë totalisht. Cilën? Siguria garantues të sigurisë të çti vendi sot janë amerikanët dhe të tjerë shtetet e tjera perëndimore. Çka do të thonë çka se ç'kjo është frika? Zoti Basha. Zoti Basha. Zoti Basha nuk të vyn Amerika. Zoti Basha. Zoti Basha. Zoti Basha. Zoti Basha. Më navrom në aprill ata me çështje. Ti e të thon. Është ç'kjo? Ti e të thon. Ç'kjo? Ç'kjo është insinuata që po përcjellin të shtetëtorë të çë gabushme. E ki gabim. Ti e të manipuluar fat. Garantojmë për sigurinë e dim. Po këta e kam bo vlerëm, sa në më sublim, e kam pështu një popull për masakrimit, edhe sot një shembul, ne si Kosovë jemi shembul i maj mirë, i një intervenimi amerikan. Se po flet dhe me tani, ku e din unë që ka menaj? Po jo dhe se ti e titu që të tërë, këta bojnë sigurim, këta me bojnë me shku bojnë stilë, atë shka në gjonere, na ta një vina, ta në avrojnë, në prejnë, në mjusit, e na s'kena ushtore, s'kena polici, edhe kur s'ka post policien, se ushtrit vetën, nuk ka mujt me shfaru kërkush, mos e përqor frikën të shtetorë që gapë. Një të vërtet apo jo? Na jena shambulli maj mirë, a jena shambulli maj mirë i të rinimit Amerikanë. A jam të e thonë një vërtet apo jo? E kini demokraci, sa do e bresht, është maj mira në Balkan. A jam të e thonë një vërtet, sa po Diego Zotni? Sa po Diego Zotni që ti ki bo gabime, tu i thonë që të tërë të të shpia, rrëno se do me ikë Amerika. Rafsh gaura, rafsh gaura, do tjerë si ti e kanë thonë, ikë i bon stili, me Venelit, ka me ikë bon stili. Rafsh gaura, gaura, Raf Gora 20-25 je tu manipulu se cilin minut. Ti je tu manipulu se cilin minut në studio. Raf Gora 20-25. Kjo është manipulim. Amerika nuk të rega piktuit. Edhe një herë. Ne jemi shtoria ma e mirë e suksesit në këtë botë në Kosovë. Ok, ka një shpegim të tjerë, ka një kolegë. Na s'kemi ushtri, s'kemi polici. Një kolegë i Zotin Basha e ka vatu një shpegim tjetër dhe trajtimin e Amerikës. Si e ka trajtuar më herët, si trajtuat sot. Treshi. O kushtrim, lebe së është të manipulu të në kona, po vlenë me krytën fënda jo. Ose kemi vazhdo. Kanë qenë president Amerikanën Korejën Veriore, ata kanë një interes, dhe interesin e vetë ndjekin derin fund. Natyrisht që Republika e Kosovës ka njerës për cilët edhe Amerika e din që nuk lujnë qoke me ta. Po janë serios, ato që e thonë edhe e bëjnë, edhe nuk e kanë ndërmen në shupe. Ka posë të tjerë që kanë luajtën? Sigurisht, e dini ju shumë mirë, pa ata zguzonimi përmend ju. Okej, qëllimi edhe këtu ndryshimi i përqasjes amerikane. Kush për